Është çelur mbrëmjen e së shtunës Festivali Folklorik Kombëtar i Gjirokastrës, një nga ngjarjet më të rëndësishme kulturore në vend, që ka bërë bashkë ngjyrat e bukura të folklorit shqiptar. Nën simbolikën e valltarëve të lidhur dorë për dore, Festivali Kombëtar nisi në Kalan e Ngurtë, duke risjell pas 8 viteve ndërprerje, motive, ritmet, këngët e vallet e gjithë krahinave të Shqipërisë, artist popullor, artizan si dhe ardhashës të gjitha moshave, u mblodhën në kalane e qytetit për të shijuar një nga eventet më të mëdha të muzikës dhe valles tradicionale shqiptare. Folkloristët kanë shprehur emocionet e para të rikthimit pas 8 viteve në skenën e Gjirokastrës. Pronë nga Republika Maqedonisë së Veriut, kanë orë këtu te nëna Shqipëri ta prezentojmë veshjen, këngën, valle. Unë fajsoj qarku Berat, është një kënaqësi e veçantë. Ju kishte munguar? Emocione të papara dhe jam shumë me lumtur dhe gëzuar që marë pjesë për sëri prapë në të kalami. Pas 8 vjetës, nga 2015, që ishim këtu ne profesojme bashkin të imam shtarë me valle në dyshe, në minuar për qëmim të parë në festivalet 2015-ës, sigur jemi të rinjë, emocionet në dhaë, gjithë pa. Këngë e Skrapari, që e bërë një horë, njësa polifonike, singë në zonën e Tomoritës, dhe në qendër. Skrapari gjithmonë e ka përshëndetur festivalet kombëtare. Ky eveniment i rëndësishëm do të mbahet një javë, ndërsa Gjirokastra ka mirëpritur edhe mijëra turistë, të cilët shijojnë më të mirën prej saj.